Gjatë muajve të kaluar ju kemi prezantuar 3 prioritetet kryesore që do t'i realizojmë gjatë mandatit tonë në Prishtinë. Përveç ujit, qerdheve dhe trafikut, së bashku me ekipin tonë do t'i realizojmë edhe këto pika. Vendosjen e rendit në planifikimin urban, tregun e prodhimeve vendore, programin e banimit të përballueshëm, bashkë me të gjitha pika tjera të planit tonë për një Prishtinë më të mirë. Të gjitha këto pika do t'i vendosim në këtë fletush këtë vogël, por të rëndësisë së madhe. Ju ftoj që ta mbani me vete dhe për secilën nga këto pika të na kërkoni llogari personalisht gjatë mandatit tonë në kryeqytet. Kur ka ekip, vullnet dhe përkushtim, ka ndryshim. Voto 61, Shpend Ahmeti, për një kryetar të ri. Faleminderit që keni ardhur në konferencën e radhës për shtyp. Ideja sot është që të prezantojmë edhe një pjesë nga programi jonë që t'japim edhe më shumë detaje. E kjo është në kuadër të kësaj jave të cilën kemi pjesa e dytë e balotazhit që e kemi quajtur java e llogaridhënies, ku sot ne vazhdojmë të prezantojmë pikë nga politika programore jonë Prishtina Komune Hapur. Më herët i kemi prezantuar disa aspekte të kësaj politike, e ndërto veç po i përmendi shkurtimisht para se dalet të 3 që dua t'i prezantoj sot. Kem thënë që çdo kërkesë për çasje në dokumenta zyrtare do të ketë përgjigje nga Komuna e Prishtinës brenda 3 ditëve, edhe pse afati ligjor kërkon 7 ditë. Çdo kërkesë administrative do të bëhet sipas modelit të transparencës radikale që po e quajmë ne, që është marrë dhe ka marrë për bazë shtetet baltike, këtu bëjmë pjesë Lituania, Estonia, që njihen si shtetet më të suksesshme, ku në momentin kur vjen një kërkesë administrative, përveç që protokollohet, ajo dhe skenohet dhe i caktohet personi përgjegjës që duhet të përgjigjet. Afati ligjor është 30 ditë për çdo përgjigje administrative sipas ligjit për procedurat administrative në Kosovë. Ne do t'i informojmë qytetarët gjatë çdo kohe dhe me thirrje telefonike për t'ju treguar se çfarë statusi ka, çfarë do kërkese, nëse flasim këtu për peticione, për kërkesa administrative të ndryshme, pra do t'jemi sa më transparent për t'ju treguar dhe natyrisht do t'i përgjigjemi sepse sipas vlerësimeve të shoqërisë civile gati 70% e kërkesave qytetare nuk kanë marrë përgjigje brenda afatit ligjor siç është caktuar me ligj. Gjithë procedura është 90 ditë, mirë po procedura ligjore kërkon 30 ditë, dhe këtu nuk po flas për çasjen e dokumentave zyrtare sepse ajo është 7 ditë, por ne do ta bëjmë për 3 ditë. Këtë kemi thënë disa herë dhe të fol për mundësinë se si çdo qytetar edhe në website mund ta shifë se çfarë është statusi i kërkesës tyre. Kem fol për punësimin anonim, pra në mënyrë që të ndalohet diskriminimi ndaj grupeve të ndryshme dhe posaçërisht të luftohet partizimin i punësimit në sektorin publik. Ne kemi kërkuar që të ndahet pjesa kur një person aplikon dhe pastaj vlerësuesi mos të ketë mundësi që ta shef emrin e personit, por vetëm numrin dhe në bazë të asaj të bëhet vlerësimi profesional i personit në bazë të përvojës që ka, në bazë të kualifikimit akademik që ka, pra në mënyrë që mos bëjmë diskriminime. Kjo është provu edhe në Gjermani dhe në Zvicër, por edhe në Republikën e Shqipërisë, dhe është treguar si model i suksesshëm për ta luftuar, domethënë, politizimin e partizimin që kanë qytet administratës publike. Sot do t'i prezantoj 3 pika tjera, të cilat janë të një rëndësie të madhe. Një po e zgjerojmë nga pjesa e kaluar, e që ka të bëjë me projektet publike të cilat zhvillohen në Komunën e Prishtinës. Dëshira jonë është që Komuna e Prishtinës, jo vetëm dëshira, por edhe vullneti dhe të ta realizojmë, është që Komuna e Prishtinës të jetë model i transparencës në prokurim publik dhe projekte. E para që duhet të caktoj sepse këto ditë kem pa anomali të ndryshme, pa mbrëm në fshatin Bardhosh në orën 9 të natës duke rënë shi, kam pa një kompani duke shtruar asfalt. Natyrisht është koha e fushatës, po mundohen që edhe këto 5 ditë të fundit t'i shfrytëzojnë që të punojnë edhe në kushte shumë të rënda atmosferike, pra tonë vite nuk punojnë edhe në dritë, ndërsa tash edhe në shi edhe në borë në mbrëmje shtrojnë asfalt kur dim se kushtet atmosferike nuk lejojnë një gjë të tillë. Por po them prej momentit kur diskutohet me lagjen një projekt i cili është në beneficion të lagjes dhe po përmirësojnë diçka, ato menjëherë do ta bëjmë publike se cili është projekti dhe më pastaj do t'i bëjmë publike edhe specifikacionet e atij projekti. Do t'ju dërgojmë edhe mediave, edhe shoqërisë civile, edhe qytetarëve, edhe agjencionit antikorrupsion, pra specifikacionet e një projekti, sepse kem pa probleme shumë të mëdha që në projekt shkruan se rruga do të jetë 6 metra, por ai rrugë është tash 5 metra e gjysmë. Kem pa që asfalti është 20 cm, ndërsa është rrugë vetëm 15 cm.
Pra ne duhet ta bëjmë publike me njëherë se cilat janë specifikacionet, cilat janë standardet, cilat duhet të përcillen dhe cili është afati kohor brenda së cilës do të realizohet ai projekt. Sepse në qoftë unë them do ta bëjmë këtë dhe në fund një muaj para zgjedhjeve e përfundojmë atë projekt, atëherë çfarë të mire ka ajo për qytetarin nëse nuk është realizuar projekti me faza siç ka qenë i paraparë. Dhe është më mirë që në diskutim transparent me qytetarët të themi kaq do të zgjatë dhe të presim për shembull një vit për realizimin e një projekti, ama ai projekt të kryhet në mënyrë të mirë, sipas specifikimeve, me kontroll jo vetëm të komunës, por edhe kontroll të qytetarëve, të cilët do ta dinë saktësisht se çfarë specifikacioni ka një projekt i caktuar dhe si është paraparë që të realizohet në mënyrë që pastaj mos të ketë dyshime apo edhe lëshime në punë. Pra, në momentin kur edhe japim kontratën një kompani, ajo kompani do të bëhet publike, pronarët e saj do të jenë publik në një tabelë e cila do të jetë në zyrën e informimit, gjithmonë do të thonë që të jemi sa më transparent me qytetarët për natyrën e projekteve të cilat i realizohen. Ndoshta nuk jeni në dieni, por ju e dini që si vjet kemi shpenzuar miliona euro në shtrimin e sheshit, ndërsa po e shikuar buxhetin e vitit të ardhshëm, do ta shihni se komuna ka paraparë që prapë ta çojë atë pjesë të sheshit, mesin e sheshit, dhe të shpenzojë mbi 300.000 euro në nënkalim, thua se nuk ju garon mend si vjet që ai nënkalim do duhet shtrohet. Më mirë do të ishte që ajo të ishte pjesë e projektit në mënyrë që tash mos t'i kthehemi prapë atij projekti, por kjo ndodh kur ka mungesë totale të planifikimit, të prokurimit publik dhe natyrisht ka mungesë të transparencës. Ligji për veçëverisjen lokale kërkon që komuna të publikojë raporte financiare çdo 3 muaj, këto raporte financiare të cilat janë të aprovuara edhe nga Kuvendi Komunal. Po shikuar websajtin e Komunës së Prishtinës do të shihni që as edhe një raport financiar nuk është publikuar siç e kërkon ligji. Pra ne po kërkojmë që të bëjmë ndryshimin, të jemi transparent, të vendosim model për komunat e tjera se si duhet të jetë transparenca, që çdo fazë të projektit ta planifikojmë mirë, të publikojmë specifikacionet, të publikojmë pronarët e kompanive, kompaninë cilët e kanë fituar, dhe të dinë qytetarët se çka pritet prej atij projekti. Kjo ndodh me një zyre të informimit, e cila do të reformohet, dhe po ju them që tani që pjesa e dytë që dua të prezantoj është e shkurtë, por ka domethënien e madhe, sepse ne mendojmë që disa zyra të komunës, këtu kryesorja, zyra e informimit, do të bëjmë kombinimin që një pjesa e kësaj zyre të punojë deri në ora 8 të mbrëmjes, jo vetëm deri në 4, por shkak të numrit të madh të qytetarëve të cilët nuk kanë mundësi që brenda atij afati të marrin përgjigje nga komuna. Këtë e ka bërë edhe Bashkia e Tiranës dhe kryeqytetet në regjion, pothuajse të gjitha, ku japin mundësi që disa shërbime të kufizuara, jo të gjitha shërbimet, por shërbime të kufizuara të ofrohen nga komuna edhe pas orarit normal të punës në ora 4, e posaçërisht këtu e specifikoj dhe dua të vë tekst në veçantë në zyrën e informimit, ku qytetarët mund të informohen edhe pas orës 4 për shkak të natyrës së problemeve të cilat i ka komuna që shumë shpesh ndodhin edhe pas orarit të punës. Dhe pika e tretë që dua të prezantoj është prap pjesë e llogaridhënies, ka të bëjë me projektin të cilin tashmë e kanë realizuar shumë qytete evropiane. Ai projekt quhet zakonisht me emrin Fix Your Street, e cila është rregulloje lagje apo rrugën tënde, e cila është një zgjidhje e teknologjisë informative që e rri transparencën dhe kërkon llogarinë nga komuna për probleme. Është shumë e thjeshtë, edhe në Republikën e Kosovës është bërë nga një grup të rinjesh që e kanë quajtur Harnoje.com, domethënë është vetë se e programuar, por është që quhet burim i hapur open source. Çdo qytetar mund të fotografojë, qoftë edhe me telefon mobil, një problem në lagjen e tyre, qoftë një grop një rrugë, qoftë një ndriçim i prishur, qoftë një tabele komunikacionit e cila mungon, dhe po të njëjtën ta uploadoj apo ta çes në websajtin zyrtar të komunës dhe ta tregoj se ky është një problem në lagje i cili nuk është zgjidhur. Kjo mundson që komuna të përgjigjet sa më shpejt problemeve në secilën lagje, por edhe mundson që të vlerësohet komuna se sa prej atyre problemeve i ka zgjedhur. Unë dhe ne ekipi jonë do t'ja u dërgojmë edhe me email këtë website që ta shihni si funksionon në shumicën e qyteteve evropiane. Produkti pothuajse është gati në Kosovë, vetëm nevojitet vullneti në mënyrë që
të kemi sa më shumë raportime të problemeve në rrugë dhe lagje dhe natyrisht të ketë përgjigje nga komuna. Zakonisht komuna më herët është përgjigjur me faktin që tashmë duhet një prokurim publik i veçantë qoftë edhe për një rrugë. Ka mundësi në ligjin për prokurimin publik që lejon kontrata të tilla për problemet vogla, natyrisht duke kërkuar çmimin më të favorshëm, por edhe punën teknike të kryen në mënyrë që mos të pritet 3 muaj për shembull për një ndryshim në një rrugë, kur dihet se ajo mund të shkaktojë probleme të jashtëzakonshme të sigurisë. Faleminderit. Se keni pyetje? Po. Mendojmë se koalicionet janë të mbivlerësuara në nivelin lokal. Mendojmë se nuk ka në nivelin lokal mundësi që një subjekt politik që thotë votuesve të letë votoni për këtë apo për atë dhe të gjithë ta përcjellin. Mendoj se tashmë janë vetëm 2 opsione, qytetarët, pa marrë parasysh se cilit subjekt politik i takojnë, do ta vlerësojnë më së miri se cila është rruga më e mirë, dhe mendoj se këtu tashmë nuk ka aq shumë zgjedhje, janë 2 rrugë të cilat do të përcillen apo vazhdojnë njëjtë apo duan ndryshim, por në të njëjtën kohë duhet ta dini se në raundin e parë për neve nuk kanë votuar vetëm anëtarët e lëvizjeve vendosje, por anëtarët të subjekteve tjera, dhe për neve pashtu po kërkojmë që votuesit i kalojnë vijat e subjekteve politike dhe këtë rast do me thonë ta zgjedhin ndryshimin as të nevojshëm komunën e Prishtinës. Pra në vend se të hyjmë në pazare, sepse kjo që ka ndodhur në Kosovë, kemi pa koalicione të partive të ndryshme në çdo komunë, mendoj se ndryshimi i vërtet bëhet atëherë kur fitohet me program, por pastaj i ke mundësinë që të realizosh atë program natyrisht me bashkëpunim me të gjitha forcat politike të cilat duan ta ndryshojnë. Por në këtë raund të dytë nuk do të ketë koalicione para zotit.